truth, bum bum. Double trouble. Loyal bum bum. Është e jona. E shët, musë të dosa. Bum bum bum. Yo, kjele tjetë finalja për neve. Kus të stëm pështëm, kus des des. Loja bam bam o, shumë e mirë. Deri sa të po dy, dë një birë. Bam bam, loja tani, o shumë e shmirë. Sepse nuk jemo, njeti lirë. Bam bam, loje moti, e pata mësu. Kus të shumë policia, me lupova na me lu. Qa du jemi mësu, ma të njëtu të kërkujt. Se kem pos altia të dra shësh, që t'kan gjujt. Shumë e njeri të ke bash me neve me lujt. Po jem konë ma të fort i t'gejt, i pa të mujt. Që kjo konë, jeta ma e fort e jem. Se pe i këtu e te ane u konë shumë probleme. E moj meni, një sen, në shkollë fillore. U më shatote mjë vishin me momin dur për dore. Djem dhe qikat mira që ongëshin akullore. I shpenzojshin paret për sen e shkollore. Bam bam, loja na u patëm të shuru. Më lo me altia për ma hi më me lu. Kërë patëm vjell altijat, shumë u patëm gru. Pe i këtu janë nisëm për një me dash me dru. Gangsterat e momit janë nësën me përpradu. Qatrat një bozo, kërkush s'ka gudru. Krejtë patën tranu, maltia du gju. Gjushin edhe njerës, ati pari shakan kalu. Kjo mu ka dok, jeta ma e fort e jem. Mu do ke që altia për zhjel, shto problem. Krejtë patën, okej, dhe imsa e moj sham qep ke zen. Qe bojnë, altia kërkuj.